Почитувани граѓани на Република Македонија. Нашата држава речиси 2 години. Вендими президентит Македонас Георги Иванов për faljen e të gjithë politikanëve në hetim pas skandalit të përgjimeve, ka rritur tensionet dhe ka thelluar krizën në të cilën është përfshirë vendi. Ndonse kreu i shtetit e argumentoi këtë lëvizje si përpjekje për të ndalur agonin politike, opozita doli në protestë gjatë mbrëmjes së martës duke kërkuar dorëheqjen e tij. Lideri LSDM Zoran Zaev tha se vendimi ishte një gru shteti. Reagime erdhën edhe nga Partitë Shqiptare, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, e cilsoi vendimin e Ivanovit të ngutshëm, duke shtuar se rruga e vetme për zgjidhjen e krizës mbetet mbajtja e zgjedhjeve në 5 qershor, ndërsa lideri i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi e cilsoi vendimin absurd që pezullon sistemin juridik në Maqedoni. Ky vendim parashikon ndërprerjen e të gjitha procedurave, përfshirë edhe ato të prokurorisë speciale që po zhvillohen kundër ish-ministres së brendshme Gordana Jankulovska, ish-ministrit të transportit Mile Janakevski, ish-kreut të shërbimeve sekrete Mialkov dhe një grup i zyrtarësh të lartë në Ministrinë e Brendshme, të dyshuar për vepra kriminale. Kjo vënë në dyshim edhe punën e prokurorisë. Vet Ivanov tha se për këtë vendim nuk është konsultuar me asnjë parti, por burimet i than Deutsche Welle se ai ka rënë dakord me krerët e VMRO-s. Ivanov është aleati i kryeministrit Gruevski, që e mbështeti të zgjidhej në këtë post. Kritikat kanë qenë të ashpra nga Bashkimi Evropian, që e cilson vendimin në kundërshtim me shtetin ligjor. Përmes një deklarate, komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn tha se një vendim i tillë vënë në dyshim besueshmërinë e zgjedhjeve si dhe forcimin e marrëdhënieve me Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Për situatën më të fundit në Maqedoni, Han diskutoi me eurodeputetët Vajgl Kukan e Howit në Strasburg. Ata ndërmjetësuan marrëveshjen politike për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në 5 qershor.